një 52 vjeçar i shpallur në kërkim ndërkombëtar, është arrestuar me qëllim ekstradimi drejt Italisë. Ai ishte shpallur në kërkim pasi autoritetet gjyqësore në Veronat e Italisë kanë lëshuar urdhër arresti ndërkombëtar në ngarkim të tij për veprat penale të rrëmbimit dhe shfrytëzimit prostitucionit. Është gazetari Igli Çelmeta i cili do të na sjellë informacionet më tejshme. Igli, përshëndetje, çfarë informacionesh ka? Përshëndetje. Një operacion është zhvilluar në orët e vona të mbrëmjes së djeshme nga policia e Durrësit, e cila ka arrestuar 52 vjeçarin Ermal Gjoka, i cili ishte shpallur në kërkim ndërkombëtar nga drejtësia italiane. Më saktë, gjykata e Veronës kishte lëshuar urdhër arresti ndërkombëtar për 52 vjeçarin, i cili akuzohej për veprat penale heqje e paligjshme e lirisë dhe shfrytëzim prostitucioni. Operacioni është zhvilluar nga forcat operacionale të policisë rrogore në bashkëpunim me policinë e Durrësit dhe Interpol Tirana, e cila po zhvillon procedurat për ekstradimin e 52 vjeçarit drejt shtetit italian. Igli, çfarë dihet për 52 vjeçarin? Çfarë bënte ai në Itali? Çfarë informacionesh ja? Në vitin 2007, gjykata e Veronës e ka shpallur fajtor 52 vjeçarin për veprën penale heqje e paligjshme e lirisë dhe shfrytëzim prostitucioni. Historia është e tillë. 52 vjeçari Ermal Gjoka ka rrëmbyer një shtetase të cilën e ka shfrytëzuar për prostitucion. Gjatë vitit 2007, Ermal Gjoka i ka shpëtuar drejtësisë italiane dhe është larguar nga Italia duke shkuar në vende të ndryshme. Dhe mbrëmjen e djeshme, policia e Durrësit në bashkëpunim me forcat operacionale të policisë rrugore dhe Interpol Tirana kanë bërë të mundur lokalizimin e 52 vjeçarit që kanë çuar në arrestimin e tij me qëllim ekstradimin e tij drejt shtetit italian. Në vitin 2007, shtetasi Ermal Gjoka së bashku me shtetasin të cilën e kishte shfrytëzuar për prostitucion, janë kapur në ambientet e një hoteli në Verona dhe në momentet që policia italiane ka dashur të arrestoj, 52 vjeçari i është larguar policisë italiane, ndërsa shtetasja e cila është shfrytëzuar për prostitucion nga 52 vjeçari ka dhënë deklaratën e saj në policinë italiane, e cila pas hetimeve nga drejtësia e Veronës ka bërë të mundur shpallje në kërkim dhe lëshimin e një urdhër arresti ndërkombëtar për 52 vjeçarin Ermal Gjoka. Po, i lidhe një pyetje që nga 2007 deri tani pse nuk është vënë në prangat e policisë, pse nuk është arrestuar? Në vitin 2007, shtetasi Ermal Gjoka është larguar nga shteti italian dhe është larguar në vende të tjera të ndryshme dhe dyshohet dhe burime nga policia më konfirmon që Ermal Gjoka në Shqipëri është kthyer në vitin 2019. Dhe mbrëmjen e djeshme është bërë mundur dhe arrestimi i tij. Po, faleminderit Igli për këtë raportim të drejtë për drejtë dhe informacionin që përcolle. Faleminderit. Hetimet